Studiuesi Agron Fico është shuar në moshën 86 vjeçare. Lindi, kaloi fëmijërinë dhe kreu shkollën e mesme në qytetin e Gjirokastrës. Përmes një njoftimi, Akademia e Shkencave cilëson Ficon si profesorin që mësoi shqip kinezëve dhe amerikanëve, duke qenë bashkëthemelues i katedrës së gjuhës shqipe në Pekin dhe në Boston. Por njëkohësisht Fico i ka kushtuar tërë jetën dhe trashëgimit shpirtërore të popullit shqiptar përmes studimit të etnofolklorit, pasurisë gjuhësore të folur dhe të shkruar. Ndërsa është i pari studiues që arriti të këshilloj koleksionin e famshëm shumë vepra si rilindja e Shqipërisë etnike, por edhe tekste shkollore si gjuha shqipe dhe universitare si historia e Shqipërisë, mbajnë emrin e profesor Agron Ficos. Para dy dekadash ka përfaqësuar Shqipërinë në Kongresin e 6 botror për çështjet e postkomunizmit në Europë e Gjetë mbajtur në Finland. Agron Fico është nderuar dhe me çmimin e Republikës në Kinë dhe me titullin Doktor Honoris Causa nga Universiteti e Qeren Çabej në Gjirokastër.